Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Fillojmë këtu rubrikën tonë speciale për të diskutuar një nga problematikat më të fundit të fushatës zgjedhore. Tashmë dy kampet politike janë ndarë në kampin e të djathtë dhe në kampin e të majtëve, në koalicionet me Partinë Socialiste, në koalicionet e opozitës dhe të qeverisë. Si e shihni koalicionin zgjedhor të organizuar nga Partia Socialiste për të fituar këto zgjedhje që ajo i cilëson me emrin rilindje shumë pretencios? Pjesën para zgjedhore në fushatën para zgjedhore në Shqipëri ose në situatën elektorale në Shqipëri, gjëja më e rëndësishme janë realizimi i koalicioneve tashmë zgjedhore, i cili ishte dhe afati për të regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Sikundër e thatë dhe ju, tashmë janë konfiguruar dy koalicionet e mëdha. Koalicioni i majt i përbërë nga 37 parti dhe koalicioni i djathtë i përbërë nga 24 parti. Në koalicionin e majt janë bashkuar më shumë parti, por shikojmë se në realizimin e këtyre koalicioneve vjen re disa fenomene të cilat nuk janë shumë të pëlqyeshme, mbasi ka disa bashkime, veçanërisht në koalicionin e majt, disa bashkime që nuk përputhen në programe, domethënë janë bashkime jo programore, jo se kanë programe të përafërta, por si duket më shumë në realizimin në tërësi të këtyre koalicioneve, kryesisht koalicionit majt janë bërë më shumë llogarit për të marrë një pjesë nga torta e nesërme e pushtetit, nëse mendohet se mund të fitojë pushtetin. Vetëm aty ka për shembull 4 parti komuniste. Çfarë kanë përbashkët 4 partitë komuniste që janë në aleancën e partisë me Partinë Socialiste, me aleancën Demokristjane apo me parti të tjera si? Unë më shumë më çudit faktit Rafael që në koalicionin e majt janë futur PPD-ja, e cila nuk ka lidhje programore me të dhe është futur Aleanca Demokristjane, e cila gjithsesi prapë është një parti e djathtë që nuk ka lidhje programore me të, ndërsa ato partitë ashtu quajtura komuniste që thatë ju, ato ashtu si kundër e thatë kanë vetëm kryetarin Madomendja, po gjithsesi nuk janë, do të thoja, komunizmi është dënuar një herë mirë në Shqipëri dhe nuk e akuzoj sepse ka e përmenda më tepër pjesëmarrja e tyre më shumë i jep minuse koalicionit majt se sa i jep pluse, të thoja, sepse nuk ka dhe elektorat. Tashmë pothuajse elektorati shqiptar është pozicionuar në dy kampet e mëdha politike, në kampin socialist dhe në kampin që drejtohet nga Partia Demokratike. Pra, pavarësisht grupimit të koalicionit të Partisë së Majt, pra midis Partisë Socialiste, LSI-s, partive social-demokrate, të ndarë dhe ata cop-cop njëra me tjetrën, po që kanë elektorat, PPD-s që ka elektorat, deri diku Aleanca Demokristjane, nuk besoj që partitë e tjera i sjellin elektorat të Partisë Socialiste. Pikërisht më shumë janë, si më thanë, thjesht të regjistruara, kanë emrin listë, ne natyrisht nuk mund nuk kemi të drejtë të kontestojmë, pasi ato janë partitë të gjitha, të mëdhat e të voglat janë të regjistruara të miratura sipas ligjit. Duket se i kanë dhënë një pjesë partisë që thjesht kanë si thua nuk dëshirojnë dhe janë kundër Berishës, se çka të përbashkët midis partive komuniste apo partisë Kurt Kolis apo partisë Ngjerës, është një konglomerat pa formë dhe pa shije. Unë shikoj një gjë këtu tjetër që më bën përshtypje në këtë koalicione, edhe do të thoja që mund të jetë dhe shembull edhe për partitë, për pjesën të pakicës shqiptare në Malëzi. Shikoni me vëmendje, Rafael, kemi partitë e minoritetit, janë dy partitë minoritetit dhe kanë bërë një lëvizje të çuditshme tani, e cila mendoj se ja vlen për të diskutuar. PPD-ja njëra është fut në koalicionin e majt, tjetra është fut në koalicionin e djathtë, që është kjo partia Mega. Do të thotë, njëra që vjen në pushtet, kjo pakicë
Ky minoritet Gjithmonë është gjithsesi është i fituar. përfaqësuar. Është i përfaqësuar dhe është i fituar. Po përgjithësi kështu janë dhe partitë shqiptare, njëra se është pjesë e pushtetit, ndërsa në Maltëzi janë krijuar gjitha ato parti të cilat nuk dëshirojnë, me që po kalojnë pak, nuk pranojnë të bashkëpunojnë mas një nga partitë e tjera, dhe nëse një pretendon të bashkëpunoj, anatemohet nga të tjera. Pra ju jeni për ekzistencën e grupeve, po jo të shumë partive. Ati mund të kesh të dy parti, e cilat duhet luajnë, pra partitë e vogla, veçanërisht minoritetit, në fushata elektorale bëjnë një lojë të tillë, siç po shikojmë dy partitë e minoritetit, dhe do të thoja edhe dy partitë çame. Kësaj radhe kanë luajtur mirë, mendoj unë, sepse një parti, do të thoja, nuk kanë pse të krija, çamët nuk kanë pse ndahen në dy parti, po le ta zejmë për një moment, kështu që gjithsesi njëra është fut në koalicionin e majt, tjetra është fut në koalicionin e djathtë, që njërin që do të fitojë do të bëj presion për trajtuar në si qeveri çështjen çame. Kjo politikë ndarje koalicionesh është viktim e ligjit zgjedhor. Defektet e problemeve elektorale ose defektet të cilat kanë dhënë probleme politike në Shqipëri është më së pari tek sistemi zgjedhor. Sistem të cilin e kanë miratuar dy partitë e mëdha, të cilat të dyja janë përgjegjëse për këtë situatë të krijuar në Shqipëri në lidhje me zhvillimet elektorale, me përfaqësimet, me koalicione. Ky lloj sistemi, e tha, ai ndihmon dy grupim, cilin grupim ndihmon më shumë sipas mendimit tuaj? Shiko, ato kanë bërë llogaritë se secila do të përfitojnë nga ai sistem, dhe realisht të dyja kanë përfituar, sepse me këtë sistem një ndër ato probleme që realizuan këta pothuajse i eliminuan partitë e vogla. Dhe detyrimisht atëherë dalim ka ajo që thoni ju, se këto janë bashkuar kështu në këtë formë, detyrimisht të partitë e vogla do të hyjnë në sjelljet e partive të mëdha, sepse të vetme ato nuk e kapin pragun elektoral për të bërë pjesë e parlamentit. Kështu që pikërisht them të dyja janë të fituara, dhe pikërisht pane kanë miratuar se kanë gjykuar se fitojnë të dyja, se po mos kishte fituar opozita ose mos fitonte majoranca, gjë nuk do të ishte miratuar, natyrisht, do kishte problem. Po të ndalemi tek një element të mjaft domethënës dhe ajo që është thelbi i të gjithë kësaj fushate elektorale, roli i LSI-s. A do të jetë LSI-a pas këtyre zgjedhjeve ajo që gjithmonë do të përcaktojë orientimin politik të partive fituese në Shqipëri? Unë do të ndalesha, do të thoja jo vetëm tek LSI-a, po do ta trajtoja në parim. Vlera e partive të vogla është e domosdoshme, edhe është, dalim gjithnjë pastaj tek sistemi zgjedhor, që për mendimin tim duhet ul pak pragu. Parlamenti shqiptar ose jeta politike shqiptare ka të nevojshme për mendimin tim dhe pjesëmarrjen e këtyre forcave politike. Ja, po janë forcat politike të tjera, po futen llogmat e koalicioneve. Po janë të detyruara, jo të eklipsohen. Duhet të përfaqësohen. Kush është i detyruar, sepse partitë e mëdha mund mos i konsideronin fare këto partitë e vogla dhe dilnin vetë në zgjedhje, fitonin sa fitonin. Po më fal se po unë pranoj, po them, nuk u intereson partive, nuk u intereson dhe jetës politike realisht në Shqipëri që të jenë vetëm dy zëra. Dhe futja e partive të vogla, se shiko tani rolin, vim ke roli LSI-s, e cila në raport me të tjera, me partitë tjera të vogla është më fuqishme dhe ka arrit të kaloj pragun, dhe duke kaluar pragun, ajo bën është një lloj rregullatori e jetës politike, do të thoja, thjesht LSI-a ose partitë e vogla që marrin elektorat dhe që bëhen pjesë e realizimit të koalicioneve pazgjedhore, pjesë e realizimit të qeverive, se në kushtet tashmë elektorati është zgjeruar në Shqipëri dhe do të them avash po vjen që një forcë politike nuk ka mundësinë e determinimit më të parlamentit dhe të krijimit qeverisë pa bërë koalicion me një forcë tjetër. Dhe
Këto forcat tjera janë domosdoshme, këto partitë e vogla, të cilat realizojnë dhe kanë një rol shumë të rëndësishëm, si kundër dhe LSI-ja, e cila ndoshta dhe në këto zgjedhje do të jetë faktor si kundër edhe është, dhe fakti që u bashku me PS-n do të thotë që nga ajo mendimi dhe përpjekjet që bën opozita, por dhe mendimi që tashmë i përgjithshëm që qarkullon që është e nevojshme të bëhet rotacioni mbasi Partia Demokratike vjen mbas një 8 vjeçi qeverisje, dhe mendoj se ajo bëri televizje dhe u bashku me PS-n për të realizuar një koalicion më gjerë. Por do të thoja që si kundër e thamë që është domosdoshme që të shikohet sistemi zgjedhor, që këto partitë vogla të hynë natyrshëm, të mos hynë me suportet, mos hynë me llogari, sepse çfarë ndodh, duke qenë se ky sistem nuk është i disfavorshëm për to, atëre një parti që është disi më e fuqishme dhe njërës nga partive të nda i intereson ta ketë në përbërje, atëre suporton në fushat elektorale atë për të arrit pragun dhe për të padur pastaj në koalicion. Unë do të thoja që ligji duhet të realizoj pjesëmarrjen e partive të vogla në mënyrë të pavarur, pavarësisht koalicioneve që janë të pranishme, por që edhe në mënyrë të pavarur, dhe pastaj për mu kanë shumë vlerë koalicionet pas zgjedhore. Pra, mendimi juaj është që paka shumë ligji zgjedhor të lejonte më shumë proporcional të lejonte përfaqësimin e direkt të partive të vogla, që t'jenë koalicionet të natyrshme, jo koalicionet të imponuara. Realisht, sot janë koalicionet imponuara. Thash, partitë e vogla nuk mund të garojnë në mënyrë të vetme dhe detyrimisht për të marrë në një llogme nga torta e pushtetit, do të futen në sjelljet e partive të mëdha. A është gjithmonë sasia cilësi? Në parim, Rafael, natyrisht sasia sjell cilësi, sepse po s'pate sasi nuk e ku zgjedh cilësi. Megjithatë thonë pak e saktë. Po, ato janë terma që nuk i përshtaten në fushat elektorale. Së dyti do të thoja, pikërisht në qose ke parasysh në 2009, koalicioni i djathtë ishte shumë më i madh se koalicioni i majt. Dhe pikërisht i dha fitore. Kështu që ka krijuar idenë se koalicioni i dha fitore në Berishës, ndërkohë që Rama s'desh ta bënte koalicionin, tash e bëri koalicionin, po mëson nga Berisha? Natyrisht, po, përvojë është. Gjithsesi, pra, në parim them që sasia, pa patur sasi, natyrisht nuk mund të nxjerrësh dhe cilësi. Por cilësia del varet pastaj dhe nga përgjegjësia e stafit drejtues të forcës madhe politike për ta evidentuar atë cilësi, për t'i evidentuar profesionistët dhe për t'u dhënë mundësinë që ata të tregojnë vlerat. Kam një pyetje lidhet me LSI-n. Me këtë lëvizje që bëri LSI-ja, domethënë duke kaluar nga e djatha majtas, a do të ruaj LSI-ja numrin e votuesve para shumë 80.000 votues që kishte në zgjedhjet e 2009-s, apo vetë kjo kalim majtas e bëri LSI-n që duke parë bjerrjen dhe nuk mund të luftonte djathtas për aspiratat e veta, pasi elektoratin e ka të majt. Unë mendoj, Rafael, se tashti në fushat elektorale bën llogari dhe mendoj se Ilir Meta i bëri mirë llogarit, pavarësisht se çfarë imazhi krijoi politikës shqiptare, por për partinë e tij mendoj se i bëri mirë llogarit. Nëse ai do të vazhdonte duke qëndruar në koalicionin e djathtë, ai do të humbiste, sepse realisht është një forcë e madhe. Dhe nga problemet që pati dhe natyrisht qënja në pushtet, kemi thënë, të konsumon dhe krijon dhe pagnasi. Detyrimisht, duke qenë një forcë në pushtet, ajo kishte krijuar një farë pagnasie dhe një pjesë e votuesve të saj, sikundër që në momentin kur u bëhen, tashmë e dim që në momentin kur bëhen koalicionin pat pagnasi në antarësi të ndryshme, në deg të ndryshme të LSI-s, por gjithsesi unë mendoj se kalimi në të majtën, pra atje ku ishte, mendoj se do t'i rikthej ata të paknaqur antar të LSI-s që
në një farë forme mund të ishin pak kënaqur nga veprimet e leadershipit të saj, mendoj se tashmë i do të jenë të kënaqur sepse LSI-ja u kthyer në kampin e vet atje ku ka qenë dhe i takon. Po të ndalemi tek disa parti të tjera më të fundit, Aleanca Kuqezi, edhe që Shqiponja sipas tyre nuk u bashkua me ta për një herë mbasi nuk pranoi aleancën me socialistët u kthen sot. Si e shpjegoni? Shiko, Rafael, unë do të partia politike. Do të thoja fenomeni Aleanca Kuqezi, mendoj për mendimin tim nuk arriti ose nuk ka arrit prap të jetë në stadin e një partie. Është një formë, një konglomerat i cili do të thoja nuk ka një formë caktuar se çfarë është dhe nisur nga ky fakt. Ajo mendoj se nuk do të ketë ndonjë sukses në këtë fushatë elektorale. Për faktin, tashmë shiko, në politikë ka llogari dhe ka dhe vizion. Ndonë se ajo abuzoi me termin e nacionalizmit për të mbushur radhët e saj, por pa një program caktuar që për mendimin tim dhe sot e kësaj dite nuk ka një program politik të qartë si parti politike. Përveç se ca sloganeve që tashmë... Megjithatë, në lëvizjet politike në vendet përqafshme Shqipëri, si në Greqi dhe në Itali, ka pasur dy fenomene që burojnë nga pakënaqësia për forcat politike. Një si puna agimit të artë, një parti me tendenca nacionaliste, siç është dhe AK-ja, por me tendenca ekstreme nga di naziste. Dhe një parti si partia e Pepe Grillos në Itali, një parti e majt, po në formën pak a shumë të lëvizjes së Aleancës Kuqezi, po që grumullon më shumë se sa partit karakteristike të majta italiane përgjithsisht kanë qenë mjaft të forta. Po, përgjithsisht, por këto parti të cilat janë si rezultat i pakënaqësisë dhe i grumullimit të njerëzve të pakënaqur nga tëra palët, unë mendoj se nuk janë suksesshme, sepse nuk kanë një bosh të caktuar, nuk kanë një program të caktuar, nuk mund të realizojnë një program të caktuar, jo se nuk kanë. Okej, megjithatë shpeshherë votimi është emocional, dikush voton thjesht për t'ia dhënë diçka e ndryshe nga të tjerat, aq më tepër duke mprehur ndjenjën nacionaliste. Shiko, Rafael, votimi emocional, mund të thoja, është vetëm tek ata që votojnë për herë parë tek Brezi i Ri, por do të thoja që tashmë elektorati shqiptar, si çdo elektorat tjetër, është maturuar dhe tashmë ai vëzhgon programet politike, vëzhgon përfaqësimet, vëzhgon realizimet e mazhorancës apo të shpresojmë që t'ja tash unë nuk mendoj. Unë kështu mendoj dhe kështu i shikojmë dhe nga reagimet dhe nga arsyetimet dhe nga testet që bëhen dhe nga mediat e ndryshme, ne shikojmë mënyrën se si arsytojnë qytetarët. Për shembull, unë s'mund t'i besoj, por në pikpamjen time personale, programit të rilindjes së Partisë Socialiste që ka vetëm slogane dhe kur vjen puna e ekuacionit nuk plotësohet puzzle-i i të gjithë asaj. Dhe ajo është vetëm premtim, pse mos besoj premtimet e Aleancës Kuqezi për Bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Një njerëz zakonshëm. Është një zgjedhje, pra nuk është emocion. Ty nuk pëlqen ai, po ty zgjedh të tjetrin. Po nuk do të thotë se je emocional dhe që jo nuk të bën njëri presion. Domethënë unë duke mos parapërqyr ky program po llafe ka. Ky program po llafe ka, le t'ja jap ti tjetër ta shoh një shqiptari. Të tëra partitë politike, prandaj do të them unë që kjo s'ka një program të qartë dhe erdhi do të thoja si një flakashte. Të tëra partitë politike në esencë kanë çështje nacionaliste, çështjen e Bashkimit Kombëtar. Si Partia Socialiste, si Partia Demokratike, si partitë e tjera çështjen kombëtare e kanë dikush e afishon më shumë. Dikush e ka, po dikush fton dhe Tadiçin aty në bashkimin e dy forcave politike të majta. Ç'pun kishte Tadiçi aty? Më fal. Po kjo e lejon në pozitë, kjo lejon qeverinë ose njerëzit e tjerë të akuzojnë për ndërhyrje të lidhje me qartje të caktuara jo shqiptare. Kjo është një temë tjetër. Shiko, takimi me Tadiçin, takimi me kryeministin
kryeminista, me figura politike të rajonit, nuk është në një problem. Çështja është se si e organizon dhe si e shfrytëzon atë, sa nëse ai takim është në dëm të interesave të vendit tënd, ajo është tjetër gjë. Atë po them unë, nuk po them ne nuk kemi Kostadiçin. Parë se ishte në dëm të interesave. Nuk po them në dëm të interesave, po ai bekoi aleancën, fakti që duk sikur bekoi aleancën midis Medës dhe Ramës, këtu më tingëlloi keq mua. Shiko, po t'ishte kështu, unë do të thoja, natyrisht që për mua nuk ishte e pëlqyeshme, dhe unë u habita, por gjithsesi më habit dhe fakti tjetër që nuk reagoi kampi tjetër, mazhoranca nuk reagoi fare ndaj këtij fenomeni. Gjithsesi, tani jemi tek ky problemi i aleancës kuqezi, unë mendoj se si parti politike, parti e re politike, në rastin konkret, ajo erdhi me flamurin e rrëzimit të Berishës, e largimit të Berishës, bilarriti deri atje që është e pafalshme për një jurist që merr vendim jashtë institucionit, thotë të arrestojmë dhe të dënojmë shtetasin Berisha. Ta thot një jurist këtë është absurde. Një merë vendim politik për dënuar një kryeministër kur atë e bëjnë institucionet, si mund të thot një jurist. Kështu që në tërë këto deklarata ka qenë si pak i besueshëm, dhe fakti tani përderisa opozita tenton të marrë pushtetin, pra tenton të largojë qeverinë aktuale nga pushteti, pra Berishën nga pushteti, atëherë ishte e prishme kjo që ishte me një ekstremizëm kaq të madh ndaj Berishës, detyrimisht pritet që të bënte koalicion me të Majtën, përderisa pretendonte që të rrezojnë Berishën. Fakti që nuk bëri koalicion me të Majtën, them drejtën, e dekonspiroi pak dhe nuk bëri apo që nuk e pranua, sepse sipas Ramës ai kishte disa kërkesa që ata nuk mund të pranonin. Po pra, por nëse nuk kanë dakord. Por një nga kërkesat ishte bashkimi i Shqipërisë me Kosovën, ose ndërprerja e marrëdhënieve me Greqinë derisa ligji i luftës të anullohet nga Greqia. Këtë nuk e pranonte Partia Socialiste. Nuk është politika, dhe natyrisht nuk as Partia Demokratike nuk e pranon, as një parti politike nuk pranon këto. Se shiko, Rafael, ne tani shqiptarët. Po kur hyre në marrëveshje me aleancën, e di këtë program kishte. Natyrisht programin e ka, por nuk mund vehet në programin e qeverisë ky program. Kjo pikë që pretendon kjo aleanca, na ajo është ka pozicionin e vet ekstremist, por fakti që shumë struktura të saj u larguan nga aleanca ose u zhgënjyen me leadershipin e saj, do të thotë që kjo parti ka probleme. Okej. Të ndalemi tani tek FRD-ja. Është një parti e dalë nga gjiri i Partisë Demokratike me dy figura kryesore, nuk janë parlament tjerë të njohur. Ish presidenti Topi dhe unë do të thoja, Rafael, që nga këto partitë e reja, bile edhe në shumë parti të tjera, ndonse të vjetra të vogla, mendoj se partia FRD më duket më serioze. Megjithatë, Bamir Topi ka deklaruar që ai nuk do të bëjë marrëveshje me Berishën, atëherë në favor të kujt do shkojnë këto vota të FRPD-s? Bamir Topi ka deklaruar që me PD në ndan Berisha, me PS në ndan ideologjia. Pasi kjo parti është parti e pozicionuar në krahun e djathtë, është parti e djathtë totalisht. Pra, por mendoj se është, si me tha, një fraksion ose një zë ndryshe në kampin e djathtë, është një zë ndryshe nga violina e vjetër e parë, si që është PD-ja. Atëherë, unë mendoj se nisur nga backgroundi i drejtuesve të saj, dhe nga përbërja për sa kemi parë në këto takimet dhe organizimet e saj, mendoj se është një nga partitë që do të ketë një rezultat premtues, dhe ndonë se duke qenë në këto zgjedhje mund mos marr atë që mendon, por mendoj se në të ardhmen do të jetë një parti që ka perspektivë. Në kuptim e shikoj unë këte. Përveç atyre që thash, Rafael, edhe kjo parti ka dalë si një nevojë e kohës e problemeve që ka
jeta politike në Shqipëri. Jo, unë se mendoj ashtu, është një marrëveshje me Stopit dhe Berishës që përcaktosin partitë. Ç'të vojë kohë. Ta mbaroj mendimin. Si duket, qytetarët ose një pjesë e intelektualëve janë mërzitur me dy partitë e mëdha në tërësi dhe fakti që kërkohet të dalë një rrym ndryshe nga 12 dhe për mua është e nevojshme dalja e një poli të tretë, për arsye se deri tani jeta politike është dominuar nga dy partitë e mëdha, pra është bipolarizuar jeta politike në Shqipëri, çka mendoj se nuk është në të mirë të zhvillimeve të vendit. Unë mendoj se dalja e një poli tretë, të cilën e mendoj si pjesë ose si faktor të fuqishëm FRD-n, e cila unë shikoj dhe në programin e saj ka disa pika të cilat ne në vazhdimsi i diskutuam dhe këtu, i kemi kritikuar opinionistët, gazetarët e ndryshëm, komentatorët e ndryshëm, politikanët e ndryshëm, i kanë trajtuar defektet që ka jeta politike, që ka sistemi politik në Shqipëri, sidomos sistemi zgjedhor, sistemi i drejtësisë, mënyra se si sistemi partijak, i cili duhet përcaktuar me disa ligje se po bëhen pazare të çuditshme që janë të pamoralshme, do të thoja. Kështu që nis nga kjo kërkesa të qytetarëve të jetës politike, kjo i ka paraqitur gjithsesi, duke qenë një parti e sapo formuar, ajo nuk ka mundësi t'i realizojë sepse nuk mund të ketë kur mazhorancë, por është një zë ndryshe i cili do të thoja se hap një dritare, hap një dritë për të pa dhe mendoj se do të jetë një parti e suksesshme parlamentare. Të shohim, ato përcakton votuesi, sovrani popull, por cili është opinioni juaj për dialogun elektoral në Shqipëri, gjuhën elektorale si? Them të drejtën, Rafael, dialogu politik në Shqipëri edhe tashmë mbas 20 e ca vitesh nuk po arrin atë nivel maturimi që t'u jap mundësi qytetarëve të shikojnë, të vlerësojnë dhe të zgjedhin programet politike që mendojnë ata se u shërbejnë më mirë. Pra, po të shikojmë në tërë dialogjet, ka vetëm një luftë pa princip politike, do të thoja një zënje, më shumë se sa dhe llogari për të marrë pjesë në tort, se sa për të realizuar pjesëmarrjen në tortin e pushtetit nëpërmjet prezantimit të ideve, të vizioneve dhe programeve. Fakti që nga politikanët nuk është realizuar një gjë e tillë dhe vazhdon të mos realizohet, por do të thoja edhe mediat për mendimin tim në Shqipëri ka një përgjegjësi. Po të shikosh debatet, Rafael, në media, nuk tentohet, a nuk pranojnë politikanë, a nuk arrin t'i realizojnë këto, nuk e di, por nuk përgjithsisht janë shumë të pakta debatet politike me racionale, elektorale, pasqyruese, shpjeguese. Me drejtuesit e partive që të paraqes programin, por bëhen debate janë krijuar një grup analistësh që sillen nga një studio në një studio tjetër dhe përsërisin të 5 veta dëgjojnë në të gjithë kanalet televizive shqiptare sa të vjen zor tash kurse ndonjërin që thot tjetër mendim në një kanal tjetër. Eksakt, dhe përsërisin të njëjta gjëra. Unë kam ato kanale shqiptare dhe po të shikojsh nga Klani i shef ke Top Channel, nga Top Channel ke Channel One, ke 360, ja di Artur Zhej dhe me radhë të njëjtat fytyra, të njëjtat persona dhe të njëjtat argumenta. Intervistojnë njëri tjetrin, njëri bëhet drejtues emisioni, tek njëri kanal. Është mjaft e përshtirë. Po, në vend që ne kemi përvojë, kemi ku të marrim përvojë, shikojmë, ne jetojmë në Amerikë. Nuk them që të arrijmë standardin e Amerikës, por
dalja, kemi 2 kryetarë dhe mëdha të partive, asnjëherë nuk janë ballafaquar në një debat televiziv për të paraqitur programin politik dhe për të argumentuar programin politik dhe përparësitë e secilit program politik dhe përse ja kërkon votën popullit. Por shikojmë duke dalë tamam, themi partizan, që njëri në njërin krah, tjetrin krah, dhe duke mbledh njerëz atje dhe duke u kënaqur me fjalë që u thon njerëzve me durtërkitje që merr atje, në vend që të bëjnë debate të mirëfillta për programin ekonomik, programin politik, programin shëndetësor, si kundër realizohet tu dhe njerëzit sqarohen mjaft mirë dhe edhe vetë si parti ndjehesh më lirshme pastaj në komunikimin me popullsinë, me elektoratin. Për ta mbyllur historikisht ka qelluar që Partia Demokratike ka ftuar drejtuesin e Partisë Socialiste, ai s'ka marrë pjesë, tashmë po ndodhe kundërta. Drejtuesi i Partisë Socialiste po fton drejtuesit e Partisë Demokratike dhe nuk do kemi debat asnjëherë. Rafael, tam duket se di që nuk pajtohen dhe kësaj radhe fton Tazon Berisha, e di se nuk vje Edi Rama, dhe në radhën tjetër e ftoi Edi Rama, e di se s'vjen Berisha. Nuk e di, kjo lojë është mjaft e vështirë. Debati politik, tashmë koha për mendimin tim ka ardhur edhe për të bërë një rotacion edhe në klasën politike, por së pari për bërë një reformë në mënyrën e të bërit politik, në mënyrën e paraqitjes së programeve dhe prezantimit politik të çdo partie në publik. Ose që janë të dhëna duke parë aleancën me DSPS-s dhe LSI-s, nuk besoj të kemi në një rotacion aq të pasur politik. Megjithatë, t'ja lëm kohës për diskutuar. Të dashur televizionist të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund rubrikës sonë speciale. Do takohemi në emisione të tjera, por natyrisht brenda këtij muaji ku vlon polemikat ndërpartiake, do diskutojmë dhe problemet e fushatës zgjedhore. Mirë takohemi.